Jemi kthyer në studio, në pjesën e dytë do të kemi të ftuar një balerin shqiptar i cili është duke pasur një sukses vërtet shumë të madh në skenat botërore. Ka shkelur me talentin e tij skenat më të rëndësishme, duke performuar dhe duke u kërkuar gjithnjë më tepër me një agjent të ngjeshur, me një CV shumë të pasur. Ai sigurisht që është një nga krenarit shqiptare në botë. Në studion tonë ne do ta kemi sot për herë të parë sepse nuk janë të shpeshta ardhjet e tij në Shqipëri, por këtë herë ka ardhur për një arsye të veçantë. Pikërisht është rikthyer në shkollën e tij ku ai ka studiuar, në shkollën e mesme të baletit, në shkollën koreografike, ku ai do të balerinëve të rinj, ku ai ka studiuar, ka hedhur hapat e parë, ka marrë mësimet e para dhe që kthehet pikërisht për të dhënë disa leksione shumë speciale balerinëve të rinj që janë tashmë duke studiuar aty. Kështu që do të mësojmë më tepër rreth kësaj eksperience të tij në Shqipëri, se sa gjatë do të qëndrojë, edhe sigurisht do ta njohim më tepër edhe së bashku në intervistën që do të kemi me të. Vjen në studion ton balerini dhe koreografi Gentian Doda. Gentian, mirë se erdhe. Të falenderoj që je këtu, nuk t'jap dot dorën. Është herë e parë që të kam në studio dhe më vjen kaq mirë që je sot këtu. Është kënaqësi e veçantë. Unë me që jemi bashkë këtu edhe do të kemi një intervistë shumë të bukur për t'u prezantuar edhe me publikun shqiptar, por siç e thash, arsyeja që ti ke ardhur këtë herë është shkolla e mesme e baletit. Balerinëve të rinj ku ti ke ardhur për të dhënë disa leksione speciale pikërisht balerinëve të rinj, të cilët aspirojnë gjithashtu skenat e mëdha botërore, siç ti tashmë i ke shkelur. Është bërë shkas për këtë pikërisht drejtoresha e shkollës së baletit, zonja Balerin Arbana, e cila i ka bërë këtë ftesë speciale koreografi dhe balerini të njohur shqiptar për të ardhur për të rikthyer sërish në Shqipëri. Kështu që nuk mund të mos e kishim atë sot dhe unë me shumë kënaqësi do doja ta ftoja në studion ton Balerin Arbanën, ish balerin, koreografe dhe drejtore e shkollës së mesme të baletit. E presim në studio. Bela, zysh Bela, njojnë të gjithë me zysh Bela, mirë se erdhe. Të falenderoj që je këtu, është kënaqësi e veçantë gjithashtu fakti që ke bërë të mundur edhe ardhjen e Gentianit në Shqipëri, Gentian Dodës, duket sikur Genti kishte humbur lidhjet me Shqipërinë sepse tashmë ish vendosur tërësisht jashtë, tërësisht me aktivitete atje, ne pak e kemi pasur prezent. Faktikisht, Rudi, më fal, Genti ka ardhur që shtaton me teatrin e operës dhe baletit, por do flasim më mirë Genti. Pandemia ndoshta ka bërë të vetën që aktivitetet sepse do të bëhet dhe inaugurimi i teatrit operës dhe baletit. Dhe unë shfryzova edhe këtë rastin që pse jo Genti mos të vi me nxënësit e shkollës baletit, ka dalë nga shkolla baletit dhe zhvilloi master class të ndryshme me zhanrin kontemporan. Ka dalë nga shkolla baletit, kështu që ju njiheni që atëherë bashkë apo jo? Kemi një njohje më speciale, po kur tulem do t'rregojmë. Do t'ia tregojmë kur tulem. Kështu që ju ftoj të uleni, mund të zini vend. Hajde. Rrugtimi një talenti që më në fund e prek suksesin, apo jo? Një talenti që ka punuar gjithashtu fort. Është ky sekreti, Gentian? Sekreti është punosh, po. Punosh me men. Dhe duhet dhe pak fat. Dhe fati luan një rol të rëndësishëm, po pa diskutim është puna ajo që mund të çojë përpara. Pa diskutim. Dhe Gentiani ka nisur shumë herët, apo jo, zysh Bela? Ka nisur në ç'moshë ke nisur baletin, Gentian? Unë baletin e kam filluar në moshën 16 vjeçare. Më thënë ishin nga ato 16 vjeçare. Me Gentin prandaj do doja të flas. Ka qenë nga ato raste sepse ne sikundër dhe ju e dini që ne në shkollë baletit i marrim në moshën 9 vjeç. Pikërisht. Por ne japim shanse dhe mundësi dhe ato nxënësit që janë në moshën 16 vjeç, pa i bie viti i parë shkollës mesme. Dhe prandaj dalim tek puna, siç tha dhe Genti. Vetëm e punë. Dhe unë do doja në retrospektiv në mendjen time si ka qenë Genti. Kam pasur fatin e madh që e kam njohur Gentin, sepse unë punoja me klasën e vajzave dhe Genti ishte tek djemtë. Dhe kur mbaronte mësimin me klasën e djemve, Genti menjëherë hypte sipër në katë të dytë ku punonte vajzat dhe përsëri vazhdonte dhe me vajzat bënte punë të dytë. Por pas kësaj, ka qenë një periudhë shumë e errët, ku mbase të rinjt sot nuk më kuptojnë kur flas, nuk kishim drita. Kur të gjithë nxënësit mbaronte shkolla, shkonin në shtëpi, Genti vetëm qëndronte në sallë baletit me qëri dhe punonte. Dhe vinte dita e nesërme, ne me vajzat zhvillojmë lënën e puantes dhe vajzat e mia rëshkisnin. Sepse dhe qëri bënte parafinën. Atëherë çfarë ndodhte? Ditë mbas dite njëjta gjë. Derisa ne kuptuam që Genti punonte i vetëm dhe kështu ka vazhduar se ai ishte shtektar i vetëm, do dalim përsëri tek puna. Diferenca ishte sepse nuk është se për mua ishte baleti dhe shkolla baleti ishte vetmja mundësi që ne kishim ato kora. O e kapshat mundësi dhe shfrytëzojen maksimum, o ishe i humbë. Të paktën në atë periudhë që unë e kam jetu personalisht.
Dhe duke vendos vetë, nuk më se u futa 9 vjeç, o fillova shkollën 9 vjeç, që të qonë familja. Unë e vendosa vetë personalisht, që kisha dëshirë kërceja. Pse? Si e zbulove këtë dëshirën? Po si gjithë tjetër, të kërcenu për dasma, të kërcenu për shti, të temi gjonë të shësit janë. Faktikisht qëllimi im nuk ishte të arrisja në shkollë si balerin klasik, dohet kërceja më folklorike, por duke para, duke vjedhë, se edhe vjedhja është diçka shumë. Duke mësuar, më saktë. Edhe mësuar, po edhe vjedhë. Se profesioni nuk mësot, po vjedhë, prandaj përdorim në Prandaj përdoret ky term. Në sensin figurativ. Dhe në basë kësajt, duke ecë për para, pak nga pak. Dhe është bërë e jashtëzakonshmja, sepse të nisësh baletin pikërisht në këtë moshë, dhe sot të jesh nga më të kërkuarit, më të suksesshmit, të shkelësh në gjithë skena, në teatrot kombëtare të shteteve caktuara. Ti aktualisht je primo balerin në teatrin në Gjermani. Jo, aktualisht unë jam freelancer, po, kam qenë deri në 2018-ën, isha si krau i djathi intendantit general të shtatës Balet Berlin, drejtoja kompaninë me intendantin, nuk isha drejtori, isha si dhe ko-drejtori, no? Kolaboratori, po. Kompanjisë më të madhe Gjermanisë janë mbi 90 balerin, bënim 127 shfaqje në vit, duke fillu nga repertori klasik të repertori më kontemporan. Po që në moshë 3 ju drejtoja më shumë koreografi, sepse më intereson të jo vetëm të ekzekutoja, të interpretoja, po dhe të shpreja në forma jo vetëm të kërceja si individ, por edhe plazmoja idetë e mia në skenë. Dhe pastaj u futa koreografisë në mosha 24-25 vjeç, dhe ajo është qëllimi im, krijimi më shumë, më prek. Dhe cila është, domethënë, çfarë lloj baleti të pëlqen më tepër të krijosh, në cili zhanër? Unë faktikisht merrem me balet bashkëkohor, por kam një background, kam një të ardhme nga klasikja, merrem me shumë klasike, e bëj ku është djepi klasikës, shkoj në San Petersburg, sa në këtë shtator, edhe pse ishte pandemia, vum s'kem bajaderën, tani kam më thritëm para 3 javësh, më afruar një kontrat me ndihmu këtë koreografin Nacho Doato, të kolaboroj me atë të bashkëpunoj për liqerin e mjelmave. Më thënë që në San Petersburg. Në San Petersburg? Aty ku është bërë bajadera dhe... Më thënë, nuk mund të ndaj kërcimin me stilet. Unë më intereson duke filluar nga më klasikja deri te më bashkohorja o më alternativja. Sepse ka të bëjë me trupin, nuk mundet t'i ndajmë këto, nuk mundemi t'i ndajmë si stile. Një stil duhet ndihmoj tjetrin. Sidomos në këto kohë të tanishme. Ne do sillim pas pak edhe një kolazh me disa nga punët që ti ke realizuar, pra si koreograf, krijimet e tua, por jam kurioze të diti vetë, nëse do të përzidhje njëra nga punët e tua më të veçanta, cila do t'ishte? Asnjëra. Dhe kur asnjëra? Se më e bukur është ende për të vërë. Besoj është kjo gjithmonë. Artistët që kërkojnë gjithmonë në kërkim të perfeksionit. Ajo është, ideja është mos ndalosh të investigosh gjatë gjithë kohës. Ajo të bën që të rritesh dhe, siç e thonte Sokrates, filozofia filloi kur tha, unë e di që nuk di. Aty filloi filozofia. Edhe unë, kur investigoj, shoh sa pak di. Edhe më shumë investigoj, më shumë mësoj, edhe më shumë kuptoj që s'di akoma. Edhe në këto momente shumë e bukur. Ne do të sillim një kolazh me disa nga këto momente për të parë disa nga punët e tua, sigurisht një shumë e përmbledhur, shumë pak në raport me atë që do të ishte një shfaqje jotja në skenë, të cilën do ta shikoni me shumë kënaqësi, nuk e di sikur do të jetë ndonjëherë mundur. Tani po punojmë jo në këtë moment, punova me Teatrin e Operës Baletit, një ftesë nga Zanacella për inaugurimin, për pjesën historike të inaugurimit, se ka dhe vepra tjera. Bëm një punë prej 1 muaj e gjys me balerinët e teatrit, investiguam shumë, kemi përgatit diçka shumë interesante, shpresojmë që kur të hapet teatri ta prezantojmë. Vallëzo, por ndryshe je i humbur. Çfarë do thotë? Kjo është një frazë e një ndër koreografëve më të mëdha, Pina Bausch. Dance, dance, otherwise we are lost. Në të kundërt jemi të humbur. Unë personalisht e përdor kërcimin sepse gjë më të afërt që kemi ne është trupi. Çdo njeri, fëmia para se të ecë fillon kërcen. Domethënë është diçka instintive, ka të bëjë me njeriu. Naturale. Domethënë kur je i trishtuar kërcen, ndoshta lirohesh, kur je i gëzuar kërcen, gëzohesh akoma më shumë, ëh? Domethënë që është pjesë e përditshmërisë.
Edhe lëvizja naturale që ecim, mund të kthesh në kërcim, gjestet janë kërcim. Do më thënë që duhet kërcejmë, ndoshta tu kërcy, do njena më mirë. Kur pash koreografitë e tua, më kujtua Angelin Prelocaj, është sërish një koreograf shqiptar i artit kontemporan. Ke pasur mundësi kontakti me të? Faktikisht, personalisht jo, një dijen emrat e njëri tjetrit. Biles kemi qenë dhe me një libër artistësh, ishte Prelocaj, pastaj, por personalisht jo, se cili ka rrugën e vetë. Po, dhe ai është në Francë, ti ke qenë në shtetet të tjera? Jo, kam jetu 15 vjetë në Spanjë. Në Spanjë, po. Ku isha si balerin dhe koreografi kompanjisë. Pastaj më bën këtë ofertë në Staatsballet Berlin, që ishte një mundësi e rëndësishme, drejtoj një grup të madh balerinësh me orkestrë shumë të madhe, me 3 skena. Ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme dhe tani po presim drejtojmë një gjë personale. Shumë bukur. Pas ka vijnë projekte të reja. Patjetër. Kur kujton në momentin e parë tëndin të ngjitjes në skenë, që besoj ka qenë këtu, në skenën e teatrit, operës dhe baletit, si ka qenë, cila ka qenë pjesa me cilën je ngjitur të kërcesh? Një balet të plot ka qenë, si baleti plot ka qenë Zhizeli. Kisha hyrë përpara në skenë me pjesë më të vogla, por në teatrin e operës dhe baletit, me Agronalien, me baletin Zhizel, Albert, ishte eksperiencë e jashtëzakonshme dhe kishte shumë kuriozitet, se unë kisha 3 vjetë balet. Qo kytë, do vita që të në kërcej Albert. Pa besueshme madje. Unë nuk besoj se ishte punë talenti, se sa punë nevojshmëria dhe dedikimi. Pastaj, okej, duhet kesh dhe talent, po talenti është një përqindje jo shumë e madhe. Kur arrin larg, talenti është një përqindje shumë e vogël, një 10%, 90% të avën puna. Pra vetëm puna të çon larg. Unë besoj se po, personalisht, noshta. Zhbela, si të ta përkufizoje, si ta përshkruaje Gentian Dodën si balerin? Po, Gentian Doda në radhë parë është një aset joni, është një ambasador, është jo. Unë ndihem shumë krenare, më kështë marrë shumë madhi, e me pastërtin, dhe i ka munguar skenës shqiptare, sepse Gentiani këtu mos gaboj ka qenë në vitin 2012, Gentiani mos gaboj Bela, kur keni bërë... Ka qenë në 2014. Me Kledin dhe Mambetën, 2014, me herën e parë. Dhe unë do doja vetëm kaq, i përgjërohen dhe nxënësit, edhe mësuesët pse jo. Shkolla është e hapur për Gentin, dhe për shumë si Genti që aderojnë në skenat më prestigjioze, sepse kemi nevojë, Rudina. Shkolla ka nevojë për këto individ. Ndjesh krenare, dhe me pastërtinë më të madhe. Do t'jenë disa klasa, po jo? Po, ja, dje disa klasa speciale që unë besoj është fat vërtet për ata. Është shumë fat si për mësuesit, sepse u bë një workshop shumë i bukur, dhe madje sot kur isha në shkollë i pyeta nxënësit ndiheshin të gëzuar, sepse si fëmijët, pra si nxënësit dhe mësuesit janë kërkues. Është një zhanër që na mungon, sepse nëse Genti e ka kaluar në trupin e vet, mësuesët që janë brenda shkollës nuk e kemi kaluar këtë zhanër. Sepse dihet që shkolla ka baza të shëndosha për sa i përket bazës së klasikës, kemi bazën e metodën e Vaganovës. Dhe ky është zhanër që na mungon, pavarësisht se mësuesit tona mundojnë dhe e kanë adaptuar këtë lloj zhanri, por gjithsesi si Genti dhe shumë Genta të tjerë që janë nëpër botë, shkollën e kanë të hapur për zhvilluar këto masterklase, por unë këtu do doja edhe një thirrje Rudin edhe për shtetin shqiptar. Akademia shqiptare, që unë shpresoj së fundit na kthejë dhe emrin, sepse jemi vetëm një shkollë unike me këtë specifik në Shqipëri, duhet kemi edhe ne si gjithë akademitë, duhet kemi anën monetare për sa i përket që edhe Genti nëse sot vjen dhe zhvillon këto leksione gratis, po pse të mos kemi anën monetare që këto balerinë shqiptar t'i fton vetë shkolla baletit. Dhe këto workshopet jenë të përmuajshme. Me të vërtetë e them dhe jam emocionuar teksa e them këtë gjë, por kemi nevojë. Ashtu tepër duke pasur parasysh se sa është një shkollë ku ja vlen të investohet, sepse kanë nxjerrë gjithmonë balerinë shumë të mirë, balerinë që na kanë nderuar në botë, që kanë çuditur botën. Kanë nxjerr, vazhdon të nxjerr. Edhe ka një shumë të mirë shkolla jonë e baletit. Pa diskutim, pa diskutim. Kështu që duhet investuar, duhet investohet, për shembull, unë e shoh shumë herë në klasën e për konservatore si edhe në Juilliard University në New York, dhe në Madrid, edhe në Berlin, gjatë gjithë kohës ftojnë koreograf, ftojnë njerëz që të bëjnë workshope, të stileve të ndryshme. Nuk po flasim me pagesa shumë të larta, sepse shkolla ka pak më vështirësi, po gjithmonë duhet të ketë një ndihmë ekonomike e padiskutueshme. Nëse do të çosh larg, duhet një ndihmë ekonomike. E di çfarë Rudin, si kundër shkolla jonë është lënë e pasur në luzim për sa i përket zhanrit klasik, baleti ka evoluar. Ne gjithmonë themi, si kundër ka evoluar baleti në të gjithë zhanret,
edhe mësuesi vetë evoluon nga viti në vit. Dhe prandaj dhe unë këtu dua që zhanri kontemporan të vazhdojnë në të njëjtën rrugë paralele si kundër dhe zhanri klasik. Kam një moment tjetër, është një pjesë, një fragment nga koreografitë e Gentianit, Eas bleibt, çfarë mbetet? Weiß bleibt, Weiß bleibt, okej, duhet marrë traduksione në gjermanisht, se këna mungon. Se po t'ishte në spanjisht do kisha lexuar siç duhet. Lo que queda. Lo que queda. Lo que queda. Exact. Copza të shkurtra, se s'ta i lë YouTube-i pastaj të mos të gjata, sepse është e drejta autorit dhe janë materiale sigurisht ekskluzive, por janë vërtet bukura dhe interesante. Shfaqja jote e parë, cila ka qenë e firmosur nga ty si koreograf? Shfaqja ime e parë ka qenë baleti Nuk e di, e quajtur në shqip, me muzikën e Aleksandr Peçit, Tridans albanes, në Madrid, te Kompania Nacional, aty kur pan këtë koreografi. Nacional. Ta themi si që thonë madrilenjët. Spanjollët. Kur myll faktikisht në bas asaj shfaqje, erdhi drejtori i kompanyisë, tha unë besoj tha se je koreograf, se pas sa gjëra që po si pate këto intuitat e koreografit nuk besoj se dalin. Dhe që atëre fillu më mbështetën me buxhet ekonomik duke kriju vepra. Pero e qyta nuk e di sepse me të vërtet nuk di në qatë shpreja më doli nga barku. Ishte diçka e ndjeshme më shumë se sa intelektuale. Para cilit publik e ndjerë më mirë? Ai publiku i ardashës si baletit kontemporan, ku është më i hapur? Në Gjermani, Francë, Izrael. Me thëmë vërtetën nuk mund t'i jap kaq një vendi kaq vlera, sepse në gjitha vendet ndjen ato afrimitetin gjatë artit kontemporan në shumë llojet ndryshme. Francë, Gjermani, Itali, edhe në Shqipëri. Sepse unë kam bërë balete kontemporane që ka të bëjnë me tradicionin tonë, me kulturën tonë. Biles në këtë moment, biles për mirëpritjen e falenderoj Belën, sepse na ka dhënë përveç këtyre gjëra që po bëjmë te shkolla, ka momente që po shkoj bëj ca prova mbas dite, po merrem me koreografin, me kompozitorin shqiptar Cezar Aliaj, u kalu shpara aty një vepër e imja Aksak, dhe po bëjmë pjesën e dytë. Do bëjmë një triologji, no? Vals në këputun. Dhe po merremi tani pak investigime. Dhe me që jemi tek nxënësit, jam kurioze të di si të është dukur niveli i tyre. Niveli është nxënësit e shkollës së baletit. Niveli është i lartë. Niveli është ka të bëj shumë si drejton balerinët. Jo, balerin bëhesh kur e mbaron dhe shkollën pastaj. Se si e drejton ti karrierën tënde. Po shkolla, unë e di shumë mirë çfarë bën shkolla jonë se na ka bërë gjithë neve. Por luan një rol shumë të rëndësishëm vetë individi. Nuk profesori më shumë se sa ta thotë, s'ka çfarë të bëj, do ta bësh vetë në fund fare. E ke vetë në dorë ashtu. Ke vetë në dorë, ka të bëjë se si ti e kupton, se ti e përcjell këtë informacion, si e transformon në lëvizje këtë informacion. Më thënë, unë e di që profesorët tanë gjithmonë kanë qenë të përkushtuar. Kjo është gjë e më rëndësishme. Kur unë rrisha me qiri, nuk është se rrisha vetëm, kisha dhe profesorin që rrinte me mua dhe pianistja që rrinte me mua. Dhe më thënë, përkushtimi është gjë e më rëndësishme. Pastaj, çdo njeri si e drejton karrierën është rrugtim personal. Pastaj edhe vendim personal, le të themi. Gentian, je i martuar, ke familjen tënde, je babai një vajze? Po. Më sa di. Kamila, kam vajzën 12 vjeçe. 12 vjeçe. Edhe ajo kërcen. Edhe ajo është balerin. Edhe nusën e ka. Nuk është balerin, po është në shkollë, po është edhe bashkëshortja, po. Balerin, edhe bashkëshortja? Po, jemi njoftë u kërcypiles, po. Po ajo ishte edhe një pjesë. Po ishte edhe pjesë. Ajo është nga është spanjolle? Ajo është venezolane, nga Venezuela. Dhe jemi njohur ku? Jemi njoftë në Spanjë. Në Spanjë, po. Dhe ajo ka qenë soliste parë në Deutsche Oper Berlin, tani që unë u ktheva mas shumë viteve, ajo u rikthy me mua dhe herë tjetër. Po është dhe skenografe, ka bërë skenografi të baleteve të mia, mbasi mbaroi baletin, ju fut studimin skenografisë. Bashkëpunojmë. Jo shumë se ka herë dhe zihen, është normal. Dhe duhet me i da, familja, puna. Nga herë aty përzihen gjitha gjonat edhe si çik vështirësi në ca momente, por me eksperiencë kemi arrit me i da gjonat. Puna ndër me i farveni, mësa ne familja. Megjithatë, fakti që bashkëpunoni, jeni gjithkohës, dhe jam e sigurt që keni mundësi të realizoni gjëra shumë të bukura. E ke menduar idenë e të realizuarit, të krijuarit të një trupe tënden baleti, sepse ti je i ftuar në trupa të ndryshme të drejtosh, trupa të ndryshme të njohura, trupa të suksesshme. Pse të mos kesh një trup tënde të baletit, të mbledhësh balerin të talentuar, të suksesshëm? Unë do kisha pse jo edhe balerin nga Shqipëria, të cilat jo, mund ta ndërtonim këtu në Shqipëri.
mund ta ndërtosh në Shqipëri, po ne Po çdo gjë varet siç e tha Zysh Bela. Varet nga buxheti, varet nga mbështetja ekonomike, se gjonat nuk bëhen, falë se po ta them kështu, po nuk bëhen me kumlla. Njerëzit jetojnë me këtë, për ne është profesion, është punë, ne jetojmë me këtë. Du me thonë që unë nuk mund të pretendoj të kem balerin, mos me i pagu. Artista këtu nuk mungojnë. Artista shumë të mirë, biles. Edhe në teatrin e operës tonë. Teatri është gjë tjetër, se është institucion, është komplet gjë tjetër. Por ka artista freelance të mrekullueshëm. Unë tani personalisht jam duke punu me 2-3 artista freelance të mrekullueshëm. Do ishte ngjarje shumë e bukur sikur të kishim edhe një trup të tillë, se mungon një trup e tillë baleti. Bashkohore. Bashkohore në Shqipëri. Nuk ekziston madje fare në Shqipëri një kompani. Kështu që ka shumë vakum në këtë rast, do kishte ishte fantastike. Me teatrin e ri të kombëtar të operës së baletit që edhe unë do garantizoja që kompania do ikte internacionalmente në shumë turne. Sepse kam disa vepra që duhet dalin nga Shqipëria, s'mund bëjmë valsnek putu në Gjermani, duhet me e bon Shqipni. Masane e qëmë Gjermani. Cili është mesazhi që ke për të rinjt sot? Për ata që të ndjekin edhe që ndoshta duan të realizojnë ëndrrën e tyre. Ti je fiks shembulli i atyre situatave kur ndrohet një gjë totalisht e pamundur, por ja dilet. Që në fund fare ti thua që asgjë s'është e pamundur, nëse ajo që them më vure pak më vështirësi sepse nuk e një veten me dhon këshilla. Unë kam funksionu për veten time, por nuk besoj se mund t'i funksionet e tjerë, po vetëm di që të them është ka të bëjë me një lloj këmbgulje, me një lloj inteligjencë emocionale. Nuk po flas për inteligjencën tjetër, por një lloj inteligjencë emocionale, intuitiv. Duhet dish si ta drejtosh karrierën dhe e vetmja gjë është vazhdo, investigo, puno, dedikoj 100%. Besoj se edhe në profesionin ty, po si dedikohet nuk mund të është për vërtet. Po sidomos unë besoj, unë e kam thënë herë të tjera dhe me siguri teleshikuesit e mbaj mend. Balerinët për mua më duken si specie veçantë, sikur vinë nga një planet tjetër, sepse që nga stili i tyre jetës, nuk janë njerëz normal, më duket sikur janë kështu pak si domethënë jetojnë ndryshe, hanë ndryshe, kanë një regjim tërësisht tjetër. Është nga profesionet më të vështira. Nga më të vështirët, ti vetëm për të debutuar. Pastaj që duken totalisht hynor, kështu që për këtë arsye edhe më duken sikur janë specie vetë. Unë besoj se ka të bëjë me këtë koneksionin e trupit. Do sakrificë besoj unë, ti jesh një balerin i mirë apo? Do sakrificë, po edhe këtë idenë e vuajtjes që të bësh balet duhet vush, këtë nuk e ndaj shumë si opinion. Unë se kam vujt. Kam punu shumë, po nuk e kam vujt. Si punë. Por do sakrificë, si çdo lloj profesioni. Por baleti është i konsideruar nga ana dhimbjes fizike. Është i konsideruar një ndër dhimbjet e krahasojmë dhe me lindjen. Për femrat kur vajzat kur hypin puante dhe me lindjen është bërë një studim dokumentar. Dhe kompromisi për shembull sa harxhon një balerin në 30 minuta, një futbollist e harxhon në 90 minuta. Pse? Sepse një futbollist për shembull kur nuk e ka topin edhe mund të shplohet, kurse ti edhe po skërceve, po ishe në sken, ti je duke kërcy. Kërcimi nuk është vetëm lëvizje, kërcimi është dhe frymarrje, dhe vetëm hecje, edhe ajo të shkarkon energji, domethënë është një lodhje, por satisfaktorie, është me satisfakcion. Jep kënaqësi. Jep kënaqësi, më fal. Absolutisht, absolutisht. Unë të falenderoj shumë që ishe këtu te kënaqësia vetë pata edhe një herë sepse është herë e parë që njihemi edhe që të kemi në studio, ndërkohë që ke pasur kaq shumë arritje të rëndësishme në botë dhe prandaj them që si s'kemi folur më herët, po fakti që edhe ti në Shqipëri ke ardhur shumë rrallë, urojmë që të kemi më shpesh tani, edhe ndoshta të kemi me shfaqje në Teatrin Kombëtar të Operës së Baletit me një trup baleti të krijuar nga ty edhe drejtuar nga ty. Do ishte një lajm shumë i vështirë edhe për mua. Falenderoj shumë edhe të uroj suksese. Zhbila, faleminderit shumë edhe që për të mundur edhe organizimin edhe të kësaj interviste dhe që ta kishim Gentian Dodën sot në studio. Ju uroj punë të mbarë të dyve, faleminderit. Ne kemi publicitet akoma pas pak.